zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në aty sot. Këto janë zhvillimet kryesore të ditës. Prej orës 9 të mëngjesit, deputetët e opozitës bllokuan dyert e sallës plenare duke rikthyer skenat e një viti më parë. Përplasje me oficerët e gardës dhe me përfaqësues të mazhorancës, seanca e shkurtër vijoi normalisht, ndërsa në obor digjeshin manekinët me veshje burgu dhe fotografitë e kryeministrit Rama, ish-ministrit Xhafaj dhe vëllezërve të tyre. Dy orë në sallën e operacionit, kryeministri Rama ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, duke hequr me sukses hernjën inguinale. Hapi i parë ndryshimeve në policinë e shtetit, kështu e ka quajtur zgjedhjen e Ilir Prodës, kryepolicë ministri i brendshëm Ervin Hoxha. Ndryshimet në drejtimin e uniformave blu do të vijojnë nga qendra në drejtoritë vendore. Universitetet nisin të hënën e 7 tetorit dhe studentët janë në kërkim të akomodimit. Për shkak të rritjes së çmimeve të qirave të apartamenteve në Tiranë, shumë prej tyre po zgjedhin konviktet. Presidenti francez Emmanuel Macron jep alarmin se ardhmja e Europës është në rrezik. Nga samiti i Berlinit ai tha se Europa nuk është më prioritet për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke shtuar se besnikëria e Amerikës për Ukrainën është e dyshimt. Izraeli nisi sërish sulme në Liban, teksa në qendër të Beirutit u vran 5 persona nga bombardimet me syre dhe dhëndri i Hasan Nasrallah. Qeveria e Libanit njofton se ish lideri Hezbollahut pranoi një armpushim me Izraelin pak përpara se të vritej. Dhe shohim tani këto lajme dhe të tjera më të zgjeruara. Kryeministri Rama i është nënshtruar një ndërhyrje të dytë kirurgjikale në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Para ditën e sejnë, së rrethorës 8:20 minuta i ka hyrë në sallën e operacionit për shkak të problemeve me djamtin apo hernjen inguinale, siç njihet në gjuhën mjekësore. Operacioni zgjati rreth 2 orë dhe zgjimi nga anestezia është bërë në orën 11:30 minuta. Ministri Edi Rama rikthehet në QSUT për një tjetër ndërhyrje kirurgjikale. Para ditën e sejentes, a i ka yrë në salë në operacionit për shkak të problemeve nga hernja inguinale, apo dhjamthi si shmijet në gjuhën populore. Në 29 gusht, kreu i qeveris gjatë një vizite dhe inaugurimit të spitalit ditor në QSUT ka dekleruar se do të rikthej sërish në QSUT si pacient për shkak të një ndëryrje të dytë problemeve që a i kishte me hernjen inguinale apo dhjamthin për t'ju nënshtruar një operacionit të dytë pas ati të apendicitit. Mundë vi prapë për një tjetër ndërhyrje. Kam një hernjë inguinale që i kam mësu dhe hezë. Rreth 2 orë ka zgjatur ndërhyrja kirurgjikale përmes metodës së laparoskopisë, drejtuar nga profesor Arben Gjata me asistencën e mjekëve të tjerë, Krenar Lira, Sajmir Kuçi, Dritan Reovica dhe profesor Arben Beqiri. Pas operacionit, i cili përfundoi rreth orës 11:30, mjekët deklaruan se gjendja shëndetësore e kryeministrit paraqitet e mirë. Ai do të qëndrojë në spital deri mëngjesin e së premtes për të mbajtur në kontroll gjendja shëndetësore e kryeministrit. Seancës së sotme parlamentare i paraprin tensionet jashtë sallës. Deputetët e opozitës të përjashtuar nga punimet u përleshën me gardistët dhe tentuan të pengojnë kolegët e mazhorancës të hynin në kuvend. Nga ana tjetër, garda pengoi edhe deputetët e tjerë opozitarë që nuk ishin përjashtuar të ushtronin funksionet e veta parlamentare, teksa në ambientet e jashtme, demokratët dogjen manekin me veshje burgu, të cilëve ju kishin vendosur fotografitë e kryeministrit Rama, ish-ministrit Fatmir Xhafaj dhe vëllezërve të tyre. Raja mes përfaqësuesve të popullit parashikohet të jetë në formë intelektuale të mendimeve, por këtë të njëjtë, kuvendi u kthye në arenë ku deputetët u kapën me duar, duke kaluar në dimensionin fizik të rrahjes. Pastaj mos mbret me dorë. Mos më kap me dorë ti mua. Ikë se degeneroj në dorë. Unë po. Hajde provoj. Do të ketë mos mbret me dorë. Hajde më bërë. Mos mbret me dorë. Opozita shkoi mbi një orë përpara nisjes zyrtare të seancës plenare, por u la jashtë deri nga garda Republikës, punonjësit të cilës duke se kishin marrë urdhrat e qartë. Asnjë deputet opozitar nuk duhet të hyjë në sallë, qoftë i përjashtuar apo jo. Ha, ha, ha.
Jo mirë ne që në pas kanë shpallur armiq, po janë deputetët që s'kanë qenë seanca ditë dhe që nuk kanë masë, po nuk i lejojnë. As ministrat nuk u kursyen. E fisa kasë është të ty, në e rëgjë në nëresh, e të diktur që lënë deputetët. Taktika e gardës futi në Gratë demokratat. Ata përdorën ato mjetin e Elisa Spiropalit për të hequr vëmendjen e opozitarëve, të cilët e rrethuan me qëllim dalimin e kryeparlamentares për të hyrë në sallën e seancave plenare. Por Mercedesi Spiropalit ishte një diversion, pasi ajo së bashku me socialistët e tjerë u futën zintim thi nga dera e pasme. Makina është bosh, ka hynë në rrokoz, ka hynë nga dera e banjos, kryetaria e kuvendit. Socialistët arritën të futeshin në sallë të bënin korumin për të vijuar punimet, ku Spiropali mori në mbrojtje gardën pavarësisë e sallës, kishte lënë të gjithë opozitën. Pa diskutim që deputetet që nuk janë të dënuar duhet jenë në sallë dhe ata që i pengojnë po bëjnë një akt shumë të rëndë, jo vetëm ndaj tyre, por edhe ndaj gardës Republikës, për cilën kërkoi të gjithë mirënjohjen tonë edhe të publikut që bën një detyrë shumë të vështirë. Teksa në sallën plenare socialistët flisnin me veten, demokratët vijuan zjarrin. Katër manikin të veshur në uniforma burgu dhe ku të ngjitur kishin fotografitë e Edit dhe Olsi Ramës, Fatmir dhe Agron Xhafajt, u doqën në oborrin e parlamentit. Medaljen e hirit përfundoi dhe aksioni i kësaj seance, duke lënë surpriz vijimin e saj. Ne do të vazhdojmë si është ajo shpreha, si të na teket. Pra ras pas rasti do të veprojmë në raport me këtë godinë, me godinën e kryeministrisë dhe me çdo godinë tjetër. Teksa demokratët largoheshin, socialistët dolën nga salla pasi seanca përfundoi në pak minuta. Në emër të tyre doli të fliste Taulan Balla, i cili është i bindjes se sherri në kuvend bëhet për arsye të tjera. Kush mendon që kjo sjellje ka të bëjë me një vendim të caktuar gjykate, e ka gabim. Dhe kush mendon që i merr shqiptarët për budallënie, ka shumë gabim. Me përfundimin e seancës, Spiropali nuk shkoi te zyra e saj, por te Bajram Begaj, ku burimet jo zyrtare njoftojnë se fokusi i bisedës ishte kriza politike që ka përfshirë parlamentin. Pas gjykatës kushtetuese dhe struktura e posaçme antikorrupsion refuzon të marrë pjesë në Komisionin e posaçëm parlamentar antikorrupsion, me anë të një deklarate SPAK thekson se është e gatshme për të ofruar kontributin e vetë përmes dhënjes së mendimeve ligjore sa herë që do të konsiderohet e nevojshme nga ky komision, por nuk e konsiderojnë të nevojshme pjesëmarrjen me ekspert në këtë komision. Ky institucion më tej deklaron se i ka përmbushur detyrimet ligjore për bërjen publike të problematikave të hasura gjatë ushtrimit funksioneve të tij, duke përfshirë këtu dhe nevojat për ndryshime ligjore përkatëse. Organet e drejtësisë i drejtohen kuvendit me raportet e tyre vjetore. Një forum rajonal me temë antikorrupsionin u shfrytëzua nga kryeparlamentarja Spiropali për të deklaruar se ka nisur të mbledh kujtime nga aksioni opozitar duke i trajtuar këmbët e karrigeve të hedhura drejt saj si dhurata të ruajtura në kornizë. Në takim ishte edhe ambasadori i Bashkimit Evropian që Durat i bëri një listë prioritetesh ku sipas tij mazhoranca duhet të fokusohet. Një prej këmbëve të karrikes që fluturojnë në kuvend për të goditur Elisa Spiropalin tashmë ndodhet e kornizuar në zyrën e saj. Kryetarja e kuvendit duket se ka nisur ta kthejë Koleksion Hajmalish aksionin e opozitës, siç tregoi në tryezën e forumit rajonal për politikat e mirëqeverisjes dhe antikorrupsionit, teksa ishte në krah të ambasadorit të Bashkimit Evropian dhe kreu të SPAK, pohoi se këtë dhuratë ja kishte bërë stafi i saj ngushtë. Do ta mbaj cakon në zyrë atë kornizën e xhamt me brenda copën e drujt që u hodh egërsisht kundër meje dhe kundër të kuvendit të Shqipërisë. Pastaj do e marrë në shtëpi, ta kem si një kujtim të keq apo si një mësim të mirë, që dëshmon se dhuna është kurdoherë e dënueshme në çdo formë që ajo shfaqet, edhe me forcën e kartonit, edhe me brutalitetin e zjarrit që u shfaq ditët e fundit në kuvend. Teksa Spiropali fliste për dhuratën simbolike të marrë nga stafi, përfaqësuesi i Brukselit i dhuroi një listë me prioritete, duke i treguar kryetarës së kuvendit se ku duhet të fokusohet lufta kundër korrupsionit. Përpjekjet antikorrupsion duhet të jenë të dukshme duke përfshirë parandalimin, zbatimin e ligjit dhe ndjekjen penale.
Ne presim që puna e qeverisë për punën antikorrupsion 2024-2030 të përfundoj së shpejti dhe pas miratimit presim zbatimin e plot të kësaj strategjie në veçanti në sektor me rrezik të lartë si kadastra, administrata tatimore, dogana, prokurimi publik, arsimi dhe shëndetësia, po aq e rëndësishme është që partnerët në rajon të shmangin veprimet që minojnë përpjekjet antikorrupsion, për shembull dobësimin e transparencës në prokurimin publik apo akte ligjore të porositura që anashkalojnë procedurat standarde apo kufizimin e mandateve të organeve të pavarura antikorrupsion. Pikërisht e pavarësia institucionale u ndal edhe kreu i SPAK Altin Dumani, teksa renditja rritjet e punës së prokurorëve në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Kemi edhe garancitë kushtetuese dhe ligjore që kjo strukturë e posaçme të ushtrojë në mënyrë të pavarur, të pandikuar funksionet e saj. Kur them pavarësi, kam parasysh pavarësinë e jashtme nga pushtetet e tjera, por edhe pavarësinë e brendshme që është pavarësia e prokurorëve të çështjes në ushtrimin e ndjekjes penale dhe pavarësia e tyre nga drejtuesi i prokurisë apo nga struktura të tjera në prokurori. Dumani shtoi se lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk është sfidë vetëm e SPAK-ut, por kërkon në angazhim të veçantë të të gjitha autoriteteve shtetërore dhe shoqërisë civile. Gazetari Artan Hoxha dorëzoi në SPAK kasetën e regjistrimit komunikimit me gardën më 21 janar 2011, ku gjatë protestës së opozitës u vran 4 protestues. Gazetari shpreson që ky regjistrim të ndihmoi hetimet e hapura për vrasjen e Alex Nikës. Në këtë material që është diku tek 34 minuta, janë kryesisht komunikimet, sidomos në momentin e vrasjeve. Është një komunikim që ka zgjatur, domethënë, momenti që kanë fiksuar njerëzit ku ndodhin vrasjet është vetëm 7 sekonda. Brenda 7 sekondave jepet urdhri për të hapur zjarr dhe në sekondën e 7-të jepet urdhri për të ndaluar. Materiali shërben po ashtu për të identifikuar që kush janë njerëzit ose zinxhiri komandues i gardës që ka patur atë ditë situatën në menaxhim e sipër, ty dalin dhe drejtues të tjerë të lartë të shtetit që kanë komunikuar me drejtuesin e gardës. Regjistrimi është bërë nëpërmjet një diktofoni, është bërë nga një person i cili ka patur akses në kanalin, sistem kanalin ku komunikoni vetëm drejtuesit e lartë gardës. Prandaj aty gjendet i gjithë mozaiku i urdhrave që janë dhënë para se të ndodhin vrasjet, gjatë vrasjet dhe mbas vrasjeve. Pra aty është bërë shumë e qartë që vrasjet jo vetëm që kanë qenë me urdhër, por që urdhri ka ardhur nga lart dhe urdhri ka qenë me gjatësi më të madhe. Urdhri është dhënë për të qelluar dhe urdhri tjetër i menjëhershëm ka ardhur për të ndaluar. Nëse të shtënat do të kishin zgjatur më shumë se 7 sekonda, aty do të kishte ndodhur një masakër, jo se nuk ndodhi masakër, se 4 të vrarë e mbi 13 plagosur është vërtet masakër, por nëse do të kishin zgjatur qoftë 30 sekonda, aty do të ishte bërë nami. Drejtori i ri i policisë së shtetit u betua të enten duke marrë zyrtarisht detyrën. Ilir Prode garantoi se zgjedhja e drejtuesve të rinë të policisë do të bëhet në bazë të performancës dhe integritetit. Ministri Hoxha nga ana tjetër tha se formatimi i policisë synon arritjen e standardeve europiane. Në shenjënderimi, detyrimi dhe respekti për gjakun e punojësve të policisë të rënë dhe të plagosur në kryet detyrës, në emër të gjithë punojësve të policisë shtetit të vendosur për të mbrojtur rendin e sigurinë publike dhe për të garantuar zbatimin rigorozisht të ligjit në nderin tim personal, betohem për të mbajtur me nder flamurin e policisë shtetit. Betohem. Duke qenë se jemi në procesin e implementimit dhe proceset e reja konkurruese, garantoj vetëm një gjë, që ato do të jenë të bazuara mbi performancën që ka çdo drejtues që do të konkurrojë për ato pozicione pune dhe integritetin. Asnjë faktor tjetër nuk do të ndikojë. Për këtë jap garanci maksimale. Faleminderit. Emërimi i drejtorit të ri të përgjithshëm policisë në këtë detyrë është hapi i parë që do të pasohet nga një sër ndryshimesh në qendër dhe drejtoritë të policive vendore që do të plotësojnë kuadrin e reformave që tashmë kemi nisur. Përfitoj nga rasti t'i komunikojmë çdo oficerit policisë shtetit se në procesin e përzgjedhjes se të gjithë stafeve dhe drejtuesve të policisë nuk do të ndikojnë faktor tjerë. Përpos meritës dhe integritetit
si dhe profesionalizmit në punë. Promovimi në karrierë duhet shihet vetëm brenda dy shtyllave: meritokracia dhe integriteti profesional. Të nderuar drejtues të policisë, dua që sa më shpejt të formatojmë policinë e shtetit, atë që tashmë ka arritur një standard shumë të lartë, sidomos në ndritën dhe faktin që Shqipëria po hyn në fazën e negocimit për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Administrata tatimore ju bën thirrje bizneseve të deklarojnë pagat reale të punonjësve brenda datës 20 të këtij muaji. Në kuadër të planit të masave që paralajmëroi në fillim të shtatorit kryeministri Edi Rama, tatimet nuk kërkojnë nga bizneset vetëm deklarimin e pagave reale, por edhe një sër elementësh të tjerë. Ata që nuk u paguajnë punonjësve sigurime shoqërore sipas pagës tyre reale, do t'i trajtojmë njësoj si hajdutët e energjisë elektrike. Gati një muaj pas këtij paralajmërimi të kryeministrit Rama, tatimet i kanë dërguar një shkresë bizneseve që të deklarojnë pagat reale të punonjësve brenda datës 20 të këtij muaji. Te bizneset që janë vërejtur shumë paga minimale, administrata tatimore ka kërkuar korrigjimin e deklaratave dhe pagimin e sigurimeve të plota të punonjësve. Drejtoria Rajonale Tatimore Tiranë ka konstatuar se ju nuk keni përmbushur detyrimin ligjor për deklarimin e detyrimeve tatimore për sigurimet shoqërore për punonjësin, të cilën e keni deklaruar me pagë bruto mbi të cilën llogaritën kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore me vlerë zero, në kundërshtim me parashikimet ligjore. Një në katër shqiptar aktualisht merr më pak se 40.000 lekë në muaj, me fenomenin një pjesë në banke të tjera në zarf ende prezant. Janë mbi 185.000 të punësuar me pagë, nga rreth 734.000 në total, që marrin një rrogë minimale. Dhe ne jemi të vetëdijshëm që nuk është e vërtetë, pra që do të thotë se deklarohen paga minimale, por në realitet paguhen paga më të larta se paga minimale. Me skemën e pensioneve në buzë të greminës nga njëra anë dhe tatimet nga tjetra që nuk po mbledhin më tepër para, qeveria planifikon të fusë në lupë çdo rrogë, madje edhe orët shtesë. Për të luftuar informalitetin, qeveria paralajmëron se brenda tetorit do të shpaloset edhe një reformë e re bazuar në teknologji dhe inteligjencë artificiale. Bëhet, sepse nuk ka dyshim që kjo bëhet, por çështja është që nuk është kaq e thjeshtë sa thuash një fjalë dhe kjo të aplikohet. Pagat minimale janë grupi i parë që po kalon në filtrin e administratës tatimore, si dhe inspektoratit të punës bashkë me Institutin e Sigurimeve për të goditur fenomenin e nëndeklarimit. Disa nga format e tjera të informalitetit e pagat që do të luftohen nga qeveria janë edhe mosregjistrimi punonjësve, i profesionit apo i orëve shtesë. Të hënën nis jeta universitare dhe studentët po nxitojnë të sigurojnë një vend për t'u akomoduar. Shumë prej tyre po zgjedhin konviktet për shkak të çmimeve të larta të apartamenteve. Kur ti ke mendim ekonomik, Sherë do të kesh të pagush, ashtu për të shi fëmija detyrojnë me pagu, se zban, së në lomë fëmijën pa shkullë. Është hera e dytë që bujari vjen nga kuksi në Tiranë. Një ditë më parë, atë e shoqëronte vajza e ti. Me gjithë orët e gjata në pritje, studentja e re nuk ishte arritur të regjistrojnë në konvikt. Që e dytë që vi sot? Ditën e parë nuk mundet për arsye? Po ishte dje, sepse ishte shumë radhë, edhe nuk respektoj radhë. Tarifa, sa ishte në total për gjithë vitin? 670. Do të thotë që ju keni shkuar të konviktet e reja. Sa ju kushtoi ajo tarifa? 43.000 lekë. Për gjithë vitin? Po. Në çfarë viti është? Viti po. Dëshira për t'i shkolluar fëmijët bëhet e vështirë veçanërisht për ata prindërt cilët prej vitesh hasen me fenomenin e papunësisë. Për ta akomodimi i fëmijës në një shtëpi me qira është i pamundur dhe i vështirë madje edhe për konviktet. Keni ju mundësi që ta çoni në një shtëpi me qira, paguani qiranë në një shtëpi? Me kam lever vim. Po vetë jam pa punë, po vetë 60 vjeçës. Ku? Çfarë po bëj? Sa është ajo tarifa mujore që paguon ose vjetore? Un 450 e di. Një studim i kryer nga Banka e Shqipërisë mbi çmimet e qirave tregon se kosto mesatare një apartamenti arrin deri në 52.240 lekë në muaj. Ndërkohë, shpenzimet mujore për një student në konvikt nuk e kalojnë vlerën e 4.300 lekëve, ose thënë ndryshe, ata paguajnë një tarif 12 herë më pak.
Çmimet janë arritur, domethënë brenda një viti me 20 deri në 25%. Diçka që është e vështirë edhe për popull. Konvikti është zgjedhja më e mirë dhe më ekonomike. Ju jeni studente në vitin e dytë për laborant dentar në shtet. Teksa i shohin si një zgjidhje për shkak të çmimeve më të ulta, jo të gjithë studentët do të arrinë të akomodohen në konviktet publike dhe private në Tiranë. Për një mesatare prej rreth 78.500 studentësh, të cilët pritet të fillojnë universitetin të hënën e shtatëtorit, konviktet arrin të mbulojnë vetëm 7% të tyre. E ardhmja e Europës është në rrezik, ky është alarmi që ka ngritur presidenti i Francës Emmanuel Macron. I pranishëm samitin e Berlinit, Macron theksoi se Europa nuk është më prioritet për Shtetet e Bashkuara dhe besnikëria e kësaj të fundit për Ukrainën duket e dyshimt. 5 persona humbën jetën në qendër të Beirutit pasi Izraeli zhvilloi sërish sulme në Liban. Hezbollahu thotë se ka mjaftueshëm ushtar dhe municione për të shtyrë pas forcat e Tel Avivit. Qeveria e Libanit njofton se ish lideri i Hezbollahut pranoi një armë pushim me Izraelin pak përpara se të vritej. Raportohet të jetë vrarë dhe dhëndri i shkreut të Hezbollahut pikërisht Nasrallah. Ai ka humbur jetën pas një sulmi në Damask të Sirisë të dyshuar të kryer nga Izraeli, pavarësisht se Tel Avivi nuk ka komentuar. Kështë gjithçka përgatitur për këtë hapësirë informative. Unë juftoj të na ndiqni edhe në adresën cnn.com gjithashtu në rrjetet sociale. Ju përshëndes këtu, bashkëmirëpafshim.